Durrësi është pluturist dhe imazhi që sjell godina e ish Volgës lë shumë për të dëshiruar. Pak ditë më parë me kamerën e Adrianet Televizion, sollëm imazhet se si paraqitet ky objekt dhe si vizitorët e fokusonin në fotot e tyre. Por, duket se është gjetur një zgjidhje të paktën e përkohshme për ish Hotel Volgën. Pamjet e marra të mërkurën tregojnë se kati i parë i godinës ka nisur të mbushet me bloqe betoni. Kjo mas duket se do të blokoj hyrjet e endacakve që qëndrojnë në godinë, por do të shpëtoj nga degradimi dhe godinën trekatëshe. Dhe pse ende nuk bëhet publike se kush po i bën punimet për mbylljen e katit të parë të ish hotelit, pamje tregojnë se në të po punohet. Problemi i pronësis i zvaritu për shkak të procedurave gjyqësore dhe braktisja që ju bë godinës nërvite e ktheu ish hotel Volgën në një vend të braktisur. Pamjet e marra tregojnë se në godinë tashmë po punohet dhe të paktën nuk do të ketë më imazhin e shumtuar që paraqiste prej kohësh.